Një skema shtrimi e ngjashme me ato të filmave është përdorur nga ish zyrtarja e Bankës së Shqipërisë, Milena Deraj, duke përfituar 570.000 euro. 30-vjeçarja nga Tirana u arrestua për mashtrim. Deraj u denoncua në polici nga shoqja e saj, të cilës i kishte marrë shumën prej 230.000 eurosh me argumentin se do të investonte në bono thesar. Parat janë dhënë gjatë një viti, dhe kur shoqja e saj ka kuptuar skemën e mashtrimit, është paraqitur në polici për ta denoncuar. Dhe pikërisht këtu hetuesit zbulojnë mashtrimin e radhës që Milena Deraj kishte bërë me persona të tjerë. 30-vjeçarja, teksa merrej në pyetje, ka deklaruar se ndihej e kërcënuar nga një familje në Shkodër, të cilve u kishte marrë po duke i mashtruar 340.000 euro, duke i premtuar se do të ndihmonte në një proces gjyqësor që ata kishin për një ngjarje kriminale të ndodhur 2 vite më parë në Velipoj. Shumën e parave, mashtruesja profesioniste u a kishte marrë në kohë të ndryshme, Hasan, Abedin dhe shyqyri Veracakut, babajt dhe dy djemve nga Shkodra. 30-vjeçaria Milena Deraj u kishte premtuar se do të ndërhynte tek persona të tjerë për të zgjidhur çështjen e gjyqit dhe për të lehtësuar pozitat që Veracakët kanë për masakrën me 4 të vrarë në Velipoj në vitin 2021, ku viktim mbetën persona nga familja Veracaku dhe Gocaj, si dhe kamarieri 20-vjeçar Musaen Zeneli. Për këtë ngjarje, i arrestuar ishte edhe Hasan Veracaku. Tashmë pas dëshmisë së Derajt, policia ka shpallur në kërkim 3 pjestarët e familjes Veracaku nga Shkodra për kërcënimet që ata i kanë bërë 30-vjeçares, në mënyrë që ajo t'u kthente paratë.